Sterlina humbi rreth 5% të vlerës duke arritur në nivelin më të ullët historik të hënën, ndërsa investitorët nëzituan të shesin valutën britanike pasi plani fiskal i qeverisë së re kërcënon financat publike. Moneda britanike humbi deri në 4.85% në një vlerë të pa precedent prej 1.0327 dollar duke zgjeruar një rënje prej 3.61% që nga e premtja kur ministri i financave Kwasi Kwarteng njoftoi shkurtimet historike të taksave dhe rritjen më të madhe të huamarjes që nga viti 1972 për ti paguar ato. Ekonomistët dhe investitorët thanë se qeveria e krye ministres Liz Truss në pushtet për më pak se tre javë, po humte besu e shmërin financiare në publikimin e një planit të tilë vetëm një ditë pas i Banka Anglisë rriti normat e interesit për të frenuar inflacionin. Njoftimi i kuartën këshënoj një ndryshim në politikën financiare britanike duke u këthyër në doktrinat e Margaret Thatcher dhe Ronald Reagan të viteve 1980 të cilat kritikët i kam parë gjithë një me mosbesim. I ashtuqoj të uri mini-budjet është kryuar për të nëzirë ekonomin nga një periud dhe inflacioni dyshifror i rritur nga rritja e qmimeve do energjisë dhe një ecuri 15-veçare e staniacionit në e pagave reale. Në total, ky mini-budjet do të kërkoj 72 milijard pound shtes hua nga qeveria vetëm gjatë 6 muajve të arshëm. Gjildi obligacioneve të qeverisë britanike u rritë të premte në një nivel të lartë brenda një dite në më shumë se 3 dekada.